Presidenti amerikan Joe Biden dhe ai kinez Xi Jinping pritet të flasin ditën e premte lidhur me situatën e luftës në Ukrainë, pasojat e saj, si dhe pozicionimin e palëve në këtë konflikt. Sekretarja për mediat e shtëpisë së Bardhë tha se kjo bisedë është pjesë e përpjekjeve të dy vendeve për të mbajtur linja komunikimi të hapura me njëra tjetrën. Më herët, një zyrtar amerikan tha për mediat se Amerika kishte të dhëna se Kina mund të ndihmonte Rusinë ushtarakisht dhe ekonomikisht. Ky diskutim mes dy presidentëve të SBA-s dhe Kinës vjen pas takimit të delegacioneve të dy vendeve në Rom, disa ditë më parë, kur për 7 orë radhazi u diskutua mbi këtë çështje.